Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 gradë. Këshilli i lartë i prokurorisë ka përzgjedhur 15 emrat e prokurorëve të cilët do të vijojnë garën për të bërë pjesë e prokurorisë së posaçme. Ndërkohë, KLP ka vendosur të përjashtojë nga gara disa prej emrave më të njohur të sistemit të drejtësisë, siç është drejtuesja aktuale e prokurorisë së krimeve të rënda Donika Prela, si dhe ish kreu i kësaj prokurorie Besnik Hajdermataj. Këshilli i lartë i prokurorisë ka gati 15 emrat e prokurorëve për të qenë anëtarë të SPAK-ut. Rënditja e tyre është bërë sipas pikëzimit që ata kanë marrë gjatë prezantimit të tyre në Këshillin e lartë të prokurorisë. I pari që kureson listën është Aldin Dumani, me njëherë pas ti, Anton Martini dhe Elizabeta Imeraj. Nuk ja ka dalë që të jetë në listën e 15 prokurorëve nga 22 kandidat që janë intervistuar nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë për të kaluar në SPAK Donika Prela, drejtuesja e Prokurorisë së Krimeve të Rënda. Po ashtu jashtë listës është edhe Besim Hajdermataj, prokurori i Krimeve të Rënda. Kryetari i KLP-s Gent Ibrahima i tha se SPAK do të ngrihet më njëherë sapo kandidatët të kalojnë të dyja shkallët e vettingut, komisionin e pavarur të kualifikimit dhe atë të apelimit. Do të mbetemi në pritje të ecurisë së vettingut dhe kur kandidatët i kalojnë këto dy shkallët e vettingut, atëherë do t'i emërojmë në detyrë. Ai shtoi gjithashtu se sapo të kalojnë të dyja shkallët e vettingut, një numër i konsiderueshëm i prokurorëve, atëherë do të ngrihet më njëherë dhe SPAK. I vetmi prokuror në listën e të përzgjedhurve që ka kaluar të dyja hallkat e vettingut është prokurori Arben Kraja. Si pas KLP-s do të vijojë më tej garën për në SPAK prokurorët Altin Dumani, Anton Martini, Elizabeta Imeraj, Arben Kraja, Doloreza, Musa Bedhiu, Klodian Braho, Enkelejda Milonaj, Manjola Kajani, Edvin Kondili, Ened Nakuqi, Elida Kaçkini, Ndini Tavani, Behar Dibra, Anita Jela dhe Besnik Muqi. Një mesazh kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë pa ati edhe për prokurorët që nuk ja dolën të ishin në listën e 15 të përzgjedhurve. Siç Ibrahima i tha, ata mund të kandidojnë për të qenë pjesë e personelit të SPAK-ut. Disa prej kandidatëve që nuk ja dolën të ishin në listë kanë gabuar në interpretimin e rregullores dhe këta zonja dhe zotërinj që nuk janë në listë janë të inkurajuar të konkurojnë për prokurinë e posaçme në rangut e tjera për personel të SPAK-ut, tha Ibrahimaj. Komisioni i posaçëm ka miratuar një metodologji vlerësimi e pikëzimi për secilin kandidat në përputhje me rregulloren për ngritjen e SPAK-ut, e miratuar në seancën plenare të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Procesi është mbikëqyrur për gjatë ecurisë së tij nga misionet ndërkombëtare Euralius dhe Optat.